në 8 mars. Në ditën e gruas, kryeministri Edi Rama foli në podcastin e tij me dy gra të suksesshme, aktoren Zamira Kita dhe sipërmarrëse në bujtinave të thethit, Aida Gjeçaj. Dy gra që keni këmbgulur tek rrënjët dhe megjithëse keni pasur shumë herë mundësi të shkëputeshit nga rrënjët. I keni qëndruar besnik rrënjëve. Kita, e cila prej 16 vitesh drejton teatri në Korç, tha se bashkë me 10 gra të tjera kanë gjitur në skenë shfaqjen që jep mesazhin e fortë për dinjitetin e gruas. Nësa po kemi përfunduar një shfaqje 7 minuta titullohet me 11 gra. Vepra është italiane, por ka një mesazh shumë të fuqishëm. Si duhet luftojmë për ta mbrojtur dinjitetin tonë, sepse shpesh e shkelim dinjitetin. E shkelim se ndonjëherë na detyrojnë kushtet në të cilat jetojmë, në të cilat punojmë. Dhe atje është se si do ta gjesh ti forcën atë vepër që të mos e shkelësh dinjitetin tënd. Por ai dajgjeçajn, fuqizimi i gruas do të vi përmes fuqizimit ekonomik. Kemi arritur të mbështesim më se 250 gram, mbase me trajnime akoma më tepër, por që është diçka e bukur që ne i kemi dhuruar tregut me një projekt që vërtet ka lënë një kontribut. Në podcastin me kryeministrin Edi Rama, të dyja gratë treguan vështirësitë e jetës së tyre, si gra që janë përballur me sfidat, paregjykimet e sakrificat. Me quanin fisi, familjarët, vajza qytetit, vajza shkolluar, vajza që shkonte në Itali, shifte botën kur akoma ishim pa viza, si pranove ti të shkosh të jetosh në fshat. Për shkak të biografisë, u emërova në një fshat largët të Korçës, ku do më duhej edhe të flija, por nuk kisha banes. Po çka kishte biografia jote në atë kohë? Un kisha dy xhaxhallar të dënuar, agitacion e propagandë. Domethënë, si rrëzohesha dhe ngrihesha. Si përjetoje këto momente? Mbylleshën vete, qaje, i bie murit qaje, me kokë, çfarë? Murit me kokë nuk i kam rënë, por që të vras veten më ka shkuar mendja. Sidomos në emërimin në fshat. Një nga goditjet më të mëdha. Vështirësi më pas me njohjen me Benin, që është dashuria ime më fort, më gjatë, më madhe. Nuk u lodhe. Jo. Opinioni shumë. Po dhe veri sikur nuk para të donte ti. Po pse ma kujton? Ajo është. E thon publikisht, sepse mund sa ishte thon publikisht do ta përmendja. Ai e pati shumë të vështirë që unë të isha gruaja e Benit. Për shkakun që isha aktore, jam 4 vjet më madhe se Beni. Për atë, mentalitetin e ti, kjo ishte shumë e vështirë. Më pas sigurisht ja i donte. Unë nuk e vënë dyshim këtë gjë. Por në base karakteri ti nuk e lejonte që më pas të më fliste dhe e kam thënë që ai ndroi jetë pa më takuar asnjëherë. Kjo është një nga pengjet që unë kam në jetë.